Atë ndodhë mja u këthy, doj koj që Taj, ka një herë nëse është një kompliment që se kam lexu kur, po, ose që është diçka shumë funny, ama rrallë që e kthej. Qysh janë qasë shumë në bisedë me shkët kosovar? A din me u qopës në bisedë, a din me shkruvirë, me të po për vetin? Jo gjithë, jo gjithë. Janë shumë, që me thonë një fjallë cringe. I ka një herë shqiptarë të zinë, edhe pi emocionet, oh my god, Almira, më shkujti Almira, se Almira e po, tani nisën me folë, edhe bënoj veç, o zot, nalu pak se si e të bo ma mirë, jep më një kompliment, thonë faleminderit, bama like, qaq. Mos me të pru. Mos me të pru, s'kam qef që shtu të pru. Atëherë, cili është një partneri ideal për Almirët? Çka ki qef me pas të moshkullit në të ardhmen? I gjatë, i bukur, zeshkan, me mjekër, pa mjekër, Wow, pyetja parë. Kur që si përgjithsin ka vokër, kërsh, po, i gjatë, me mjekër, shqiptar, kam qef shqiptar që din gjermanisht, ose pak të në englisht, se une shqip e kam pak rënë më shumë shprej, edhe i shkollum, po, që është njeri familjes, që mu me... Djali i shtëpisë. Djali i shtëpisë që është. Me pas pare? S'dut me pas pare, nëfton dashnia që ma jep, që janë shparja për mu. A e kishe marrë për shembull një partner që punon në baushtim? Po, pse jo? Po. Po, nashta në fillim punon, tani mandej e hapim në një biznes bashk. Atëherë gjithë ata që punojnë në baushtill, lajmërojnë te Almira, sa po delin intervista. Jo, tash bëhet mim kjo, bashkëdella të unë. Kështu që të shmja u këthi mesazhet nëse shkojnë, mos m'janë ashkalu se dhe ata janë njerëz. Okej, e shofin. Është punë edhe ajo, pse jo? Bela është një punë me ku e kikit të ide energjinë, Veç tregoje që më rëndësi është mu qas ata mirë mesazh, me ta jap kompliment, mos me të pru. Mos e të prani. Okej, Almir, po kaloj pak me do tema tjera që zakonisht do pyetje i kom po që tu kanë bënë atë intervista tjera shumë klishe. Po më intereson pak një këndvështrim një mendimi yti për do tema tjera. Për shembull, këtë të ne shpesh herë hapet tema mbi feminizmin. Madje nëse e ke dëgju ka pas edhe si raste kur një gazetare, një opinioniste këtu ka thonë që burrat nuk do të më ekzistojnë, nuk do të më pas fëmijë, gjona tilla, fëmijët janë luks. Qysh e shet ti temën i feminizmin si një modele, si një vojze huja që je, qysh e përkufizan këtë temë? Unë menoj që nuk jetojmë onimi e nuk e di çka, gjë femën e ka drejtën e vet. Edhe si për morim si shembull Drenushën Big Brother, që ka ndodhur u kon pak Ka për qyqe s'ki? jo, hiç, nuk mundesh çfarë jo. Ish burë. S'mun ashtu se ti na femnat e kena rënë këtë botë. Veç se jena femna, a di? Edhe duhet mu kon pak a di, jo kaq mbrapa mbetur, na jena femna, na i kena drejtat e tona, na në fakt e rritim një familje, edhe jena përgashëm e rrit familje, edhe mendoj që krejt femnat e kanë drejtën e vet, nuk... Pra, mendoj që një botë perfekte është një botë pa burrat, edhe nuk do të me ekzisto burrat në këtë rast? Jo, nuk menoj edhe ashtu. Jo, nuk është. Veç do të më kuptu bre me burra edhe me gra, do të me di që është. Qysh i sheti vojzat kosovare, për shembull vojzat e reja në raport me vojzat e shteteve tjera të perëndimit? A menon që kena bën një hap para ose a jena të paktën të përafërta me vojzat perëndimor pasi që Na shqiptar po. Menoj që po. Se ka shpesh kritika që vojzat këtu nuk dalin shpesh, nuk din me dal, nuk din familja ose gjona tilla. Këtu Prishtinë hiç nuk e kam ndjek këtë sen. Femrat e kanë lirin. Qytete tjera që janë më në fshat, më në periferi. Na shtan katon nuk e di ç'është është Milano dha këtu të katunit. Po normal që duhet po normal, na jena ide 2025 jena tu ardhë, e din, edhe inshallah njëna mledhë këtë men, kështë kësha. A kështë punu për një rrugë 400 euro? Mos të kisha pas TikTok, po normal që kisha punu si njeri. Po s'kishëm pas, po themi tjetë. Po kisha punu, pse ju, 400. Ma mirë sa kur gjë heq. Atëhera, po vjen prej nesër mja njës në një punës. Hajde, që fshi gjamat. Almira, cili është një keq kuptim që njerëz të kanë për ty? Që jam e një madhe. Menon që s'është ashtu për shembull. Që jam e një madhe, menojnë shumë.
ose nashta që veshën e kam kanjëherë që kam, për dini, po veç se jap vetën që ashtu nuk jam njeri që Dorën zamër, po më treguj sinqert, menimin e njëjtë e kom pas ma herët e dhonë. faleminderit shumë. Po masanena kur komunikume dhe kur u takum ma krijuve, kur pim kafen pra pas kema krijuve krejt një mendim tjetër. Po jap Kështu që nuk është qajo Almira që njerëz po mendojnë që është mendje e madhe. shumë vajza menojnë edhe sidomos edhe mashkujt që A vajzat mendojnë më shumë që jemi një madhe? Po. Edhe meshkujt se është kështu, nëse je e bukur, menoj që je menje e madhe. Kjo e bukur e din që është e bukur edhe është menje e madhe. Po s'është gjithashtu. Unë për shembull me njerëz që foli biznes për bashkëpunime gjithmonë ona mu shoqënu e ta me çështë si me ty. Unë ti qetë edhe me mujt me pi edhe një kafe privat se jam njëri me zemër, nuk jam menje e madhe. Po këto let menoj që të menoj. Cila është një cilësi ose specifik ose diçka e veçantë që asnjëherë nuk ja u tregon djegësve këto? Që kështë tosh për shembull këto ekskluzivisht më ja u tregu diçka që ti mendon që nuk duhet me ditë ata. Nuk duhet me ditë ata. Po mendoj nuk e kanë ditë ma herët, e tash duhen me tregu për herë të parë, për shembull. Edhe sot Çka ma dhe veçantë? Ma dhe veçantë që jam shumë qikanonit me mamin. Jo, jam shumë njëri familjarisht, edhe kështu shumë kam qef me njët me familje edhe, o zot, shumë i du fmit. Nashta e kanë vrej njerës, nëse s'ka be diçka që nuk e shpërndaj publikisht, po mu mi kitë fmi që to jep me, unë rri të ankohën me ta se shumë i du fmit. Sepse kam me atë sa kam lexu komente, jo vetëm te profilet e tua, po edhe në përgjithësi në faqe tjera që i kanë kriju për ty, shpesh kom po që ke pas shumë kritika, sidomos prej femrave që je vajzë që dele publikon jetën e luksit, nuk je që ke shtëpi gjona të tilla. Që është jeta që publikoj, unë familjen motat e mia nuk i kam qit, unë kohën që e kam me familjen e moj privatësi. E shfrytëzon maksimum. Po, që ashtu po tham, jam njëri shumë familjarisht edhe nuk du gjithë me menu edhe nuk du ditën me ba, me menu, okej, të sot do na me ba një ditë ku muna me nxjerr content, nuk du ashtu. Ajde du ka i herë ditën me pas ashtu që shkam unë e qef, jo gjithë me menu sot kënë content, sot TikToka ka me postu, po ka një herë edhe sot po dal me mamin, me babin, me motrat, me vllavin, po du me qesu. Du me qesu. Me një interviste kom po që kur të ka pyet një gazetare për planet e tua të ardhme, nuk i disht me i zbulu, sepse gjithçka ke thonë që duhet atë për atë. Po unë po të thomë, qka është diçka që ende nuk e ke bo e që kështë pas qef me ba për një periudhë? Kështë pas qef me provu me muzik, kështë pas qef një herë me shku në studio, se unë po të thomë nuk e kam zonit të keq. A ke provu ndonjëherë? Jo, kur se më konë në studio, po du një herë, veç me provu me shku në studio edhe me bo një kongë. Jo me publiku, veç sa me ngu për vetë edhe me vetë do njerës ose do artiste që shpo do kënë juve, që të kajse pas qef me provu. Atëra e kështë prenu me ta bo një ftesë publike në anonima si produksion që e më ardhë me bo? Po, një me provu. Po. A e kështë bo për shembull një duet me shoqën tonë në ngushtë, Doratën? Po, edhe me ata kina fol shumë. Ajo e pranon? Po, ajo më supporton, më ban push, thot hajde në studio. Po ta këshyrin njerë. Ma, endë nuk e ke provu, edhe që kaftu Dorata s'ke pas kohë. S'kam pas kohë, se kisha shku, po s'kam pas kohë ta këshyrin. Amo është një plan që e kam. Mas e përmena Doratën apo na flet veç pak për raportin, si që kemi Dorata dorë, kur çfarë raporti keni? Të në Vjen është një event e kina gjithë shqiptarët, edhe është shumë mirë shkon, të me thonë, këtë artistët vinë aty edhe e banë eventa, edhe jam me pronarin Shuk, edhe kina nejtë backstage me Dhuratën, që të i në shoqnu, ajo më ka njuftë më herë për në TikTok, edhe më ka pa, edhe kina po TikToka, o zot njëri ma ëmbël, qëtë e stratë s'kam pa, edhe më thonë, ajo e kam për zemre, shumë Dhuratën. Ende mbo një raportin e shëndosh? Po, jena pa frek para 1-2 muaj të shtu. Edhe kena fol. Tash që ke Kosova arrite me po? Jo, hiq. Jo, ama We Love Albania po është, edhe folëm. Pak? Si është një ditë e zakonshme në jetën tonë? Që është me një mëngjes, çka bën Almira
Për shembull, se nuk besoj që live 24 orë jenë TikTok për mi t'rëgu ndjerëse. Jo, Diçka që kjo ke ajo që t'pyta çka është diçka që nuk ja u tregon për shembull ndjerëse. Qysh është një 24 orësh i Almirës, njëtën e përditshme. Nëse s'ki po flasim, nëse s'ki me kriju content, video, çka bën? Okej, nëse nuk jam punë, për morim shembull një çuna ose një dille, po çuna i loj si sene, tani varet nëse janë prind në shtëpi, shkoj rri me prind, me motën teme gjithë janë bashk, i kena dhe mand ofër, po si Netflix, që ati shtrina... Për shembull, a din me përgatitur ushqim Almira? Po, amo, një sen, unë jam e vogla edhe menoj që motrat të mija të madha, qashtu, motrat të mija të madha gjithë i kanë vojzë vetë sen, amo nësë atash ajo e madha u martu edhe dhe me thomi që unë edhe motra qeter ki kena me jetë për izmetë për sene edhe për me gatu. Po, i në moj mamit në kushin, me fshi, shumë kam qef dhomën gjithë me ajde kitë mi mojtë pastër, mi nejtë gati, mi ndryshu senet. Cilat janë disa prej ushqimeve tradicionale që i pëlqen të Kosovë, që të merr molli shumë, por nashta në Austri nuk keni mundësi edhe me i bë. Për shembull flin, me saç, atje nuk keni mundësi me e bë, se do të me bë diku jashtë me një ambient. Po. A me dhe Austri e bojmë. A po? Më të kazu drejt flin nuk e hashëm, si ti pëse, anë duket veç Cili bro. është një ushqim tjetër tradicional? Për shqiptarëve, menoj që pite me mish, bërek, pite me mish. Kur vi këtu në Prishtinë, propa pizza. Nuk e kena në Austri. Dakle. Edhe shumë pëlqen. Edhe pse sa është, edhe pizza është pizza, ama propa. Almir, po do me kalu dhe pak tek vojzat e reja kosovare. Qysh ishe edhe a i përkro Almira vojzat e reja kosovare me mbulis? A mendon ti që do me përkro mbulisa në këtë rast për vojzat e reja? Po, nëse ato e kanë besimin e vetë edhe si që shtash, vojzat e kanë drejtat edhe që shnijet ajo, që shdojnë ajo tonat, unë e për mu. Edhe më vjen shumë mirë që ka influenca që kanë qitë brand për që si hijabs, për që të që janë me mbulesa, që janë të qitë ma shumë sene për vajza me mbulesa, i për kraj. Almira, jemi krejnë fond, po duhet dhe një pyqet para fundit një lloj mesazhi, le të themi, për krejt ata ndjekës të tu, që ndoshta nuk e ndi, që shëmbon veten të motivune kur njesh e lodhë, kur njesh e pa shpresë ose demoralizune. Çka bën ato raste? Motën tema kam shumë shoqe, me ato foli për gjithka, edhe kur nina e lodhen e pa shpresë, kam qef me dalë me shoqni, i kam dy shoqe shumë të goshta, Lule, Laura, ju përshëndes. Po pikërisht dhe ta mund të lidh, a ki shoqe besnike ta mund kështu? Po. Tjetës që me thonë. Po, nuk i kam shumë, i kam, ajde me një dorë muna mi një, po i kam, edhe shqër, e më shumë, nina shumë shënarë. Almira, për fund një mesazh për të gjitha vojzat e reja kosovare, që ishe motivu për jetën. Ju, vojza ju dua shumë, edhe ju supportoj, support girls, mos harroni, edhe bon që të donë zemëna, edhe gjej shoqët që i ki besnike për ton jetën. Edhe për thomë një Germanisch, Mädels, bleibt immer ihr selbst. Ich liebe euch, egal welches Mädchen da draußen, ich liebe euch, ich supporte euch. Und ihr seht mich, egal wie sehr ich gehatet wurde, egal wie viele Skandale ich hatte, ich stehe immer noch hier und mache mein Ding und mir geht's gut. Deswegen, ja.